Ministri Bedri Hamza tha se qëllimi i takimit me përfaqësuesit e komunitetit të bizneseve është vendosja e një bashkëbisedimi për shtyrjen e proceseve përpara. Edhe në planin ton punës qeverisë të Ministria Financave, fokusi kryesor ju ka jap pështetjes dhe përkrojës sektorit privat. Sepse jem sigurt që sektorit privat do tjetë bars kryesor i rritjes ekonomike dhe i krimit të vendeve të punës qëndrushme. Drejtori ekzekutivi Odës Ekonomike Amerikane Arjan Zeka ngriti një shqetësim për rritjen e pagave në sektorin publik e paralajmëruar nga Ministri Hamza. Besojmë që një vendim i tillë duhet menduar mirë dhe duhet jetë në përputhje me normën e zhvillimit ekonomik të vendit. Ndërsa drejtori ekzekutivi Odës së Afarizmit Kosovës Ismet Mulaj tha se pakoja fiskale ende nuk është e plot dhe qeveria e re duhet punoj për të krijuar barazi në treg. Unë sot kam marrë një kërkesë ose një ankesë prej një sektorit biznesit që thëtë produktet tona dalin dy herë më shtrenjta për shkak se produktet që vinë prej rajonit vinë me çmime dumping edhe në një mënyrë po dalim treg në mënyrë pa barabartë. Ndërsa Nora Hasani nga Oda Ekonomike Gjermane tha se është me rëndësi të filloj implementimi pakos fiskale 2.0 e cila nuk duhet shije diçka si politike. Kurse Arben Fetahu nga Oda Ekonomike Turke tha se klima politike në muajt e fundit ka pasur ndikime negative në sektorin ekonomik të Kosovës dhe si pas ti duhet angazhim për te kalimin e situatës. Të vendeve të punës qëndrushme.